Nëse shoh një tjetër njeri që poston në rrjetet sociale rutinën e tij apo saj stërvitore, saunën, banjot me akull, ditën e tij bashkë me ato hashtagjet kafshërore, e nëse shoh një tjetër njeri që poston mënyrën se si prindëron, ushqimet e mrekullueshme dhe shumë të komplikuara që u përgatit fëmijëve të tij, Zot më ruaj. Gjithë ditën e për çdo ditë në rrjetet shoqërore shohim versione të idealizuara dhe të stilizuara të secilit aspekt të jetës sonë, të cilat rezultojnë shumë më të mira se realiteti që përjetojmë ditë pas dite. Dhe i shohim këto falsitete me orë të tëra. Dhe pastaj u vëm përballë veten tonë dhe partnerët që kemi në krah dhe mendojmë: pse vallë, partneri apo partnerja ime nuk është kështu? Por as personi në foton e cilit po sheh nuk është ashtu. Të gjithë ta persona që sheh në rrjetet sociale teksa zgjohen, teksa çohen nga shtrati, para se gjoja të zgjohen, kanë bërë grim. Kanë përgatitur kamerat, ndriçimin dhe kanë shtypur rekord në aparat, në mënyrë që ti shohësh. Her pas here më duket vetja i çmendur. A nuk e shihni se e gjitha kjo po na bën të palumtur? Jemi të pakënaqur me veten, të pakënaqur me partnerin, të palumtur në dashurinë tonë sepse po e krahasojmë me një trillim, me diçka të rreme, të cilën me që nuk po e shohim në kinema, por në telefon, na gënjen të mendojmë se është